tregu i pemperimeve. Këtë ditë tregu pothuajse është gjallëruar, por larg nga pritshmëritë e shitësve, teskat përplot me artikuj të ndryshëm, si vendas ashtu dhe të importuar. Këtë ditë tregu kërkesat më të mëdha ka për produktet të cilat zakonisht kërkohen për festat e bajramit, arra, bajama, lejthia, tlynë shtëpie, kadaif, vese të tjera. Çfarë kërkohen? Për janë të arrat, bajamat, lejthiat, të gjatë rrushit të thatë, barë të izishtë. Po çmimet, si janë? Po të volishme, po janë. Qyjet janë një fje ma të nalëse në përshqitore, po janë të kvaliteti më i mirë. 10 euro janë arat, lezijet janë 12, bademet, bajamat janë njësej 12. Po vest? Vestet janë 12 cent, 1 euro 20 bajnë 10 copa. Ka pas kërkesat? Ka pas, breqa, vest. Nëse e krasoh me vitin e kalum, s'ku jemi? A ishtë normale, po mëndojmë, situata shfajtë prep distanca, prep ka një ma pak popull, ma pak, a prep mirë, shenaqen. Qfar është kjo? Klynë shpijet, pilopet. Dhe kush e përdor më shumë? Shitet tash për bajram më tepër për baklava, sarajli? Ka ditet për baklava dhe për sarajli. E përdorin kush e merë më shumë? Ulqinaket më tepër, ulqinaket, që ka disin sarajlia baklava. Dhe sa është e tego? 6 euro. Çmimet konsumatorë shprehen se janë solide, por shitësit thonë se kërkesat janë shumë të vogla në krasim me vitin e kaluar, apo thuaj se janë përgjysmuar. Trangujt sa janë? Ka 80 cent. Është vështirë, ju merrni në përgjysi? Është, po kujmi a shit, s'kena kujmi a shit. Se si vjetish me zorë, me vështirë? Shumë me zorë. Shumë. Ka kërkesa? Ka kërkesa pak. Krasim me vitin e kaluar, si është? A, gjysë për gjysë. Sa e në trangë? 80 cent. Po, spanaci? 2 euro. Ka shitje, ka kërkesa? Ka, ka. Ta i keni të venit, apo? Shpis, domaqë. Po, si vjetë me krasi me vjetin e kalum? Ka me shumë kërkesa, ma pak? Isaj, isaj, isaj. Përshëndetje. Përshëndetje. Shohim që jeni duke të rektu. Qfar shikoni të bleni ma tepër? Këto të venit, apo ato që janë? Vendit, vendit. Shikom që mi bile atë të tregë. Si u duken qmimet? Dvoliqme, qmimet janë dvoliqme. Qmimet të lartë në tregë, sot kanë pejmet e stinës, por 1 kg qërshia duhet ndarë 5 euro, ndërsa 1 kg drelza në tregë e janë shitur 3 deri në 4 euro për kilogram. Këte vitë, themi me krasi me vitin e kalumë, si shkanë? Ka shumë diferencë ka. Vitin e kalumë ka pas ma te për shqitje, të shkada ka dalë. Po ankohen që janë çmimet e larta, apo nuk ka njerëz? S'ka pare. S'ka pare. Qërshijat, sa janë? 4 euro. Zardaliat, kajsijat? 4 euro. Edhe nektarinat 4 euro. Drezat 3 e gjys. Domatja 1 e gjys. Trangojt janë 1 euro. Specet, patligjonet ka 2 euro. Lule lakna 2 euro. Lakna 70 cent. Ajo qëfar kemi vërejtur, në tregë është respektimi masave mbrojtse, si nga anashitësve, ashtu edhe të konsumatorve.